Fanoli, para se të largohej nga Shqipëria, mori një sasi të madhe napoleonash nga arka e shtetit. Jo vetëm Noli, por ju dha dhe ish ministrave të tij shuma të ndryshme. Dokumentat janë në arkivën e shtetit dhe nuk e kuptoj pse publikojnë vetëm Bretin Zok dhe jo Nolin. Me nderime, zoti. Ka ndodhur një soi, madje ajo me Nolin dhe Çimën. Më lejo ta them këtë si përgjigje sërish. Domethënë kjo pjesa se çfarë boton drejtoria e përgjithshme e arkivave, futën e shihni çfarë boton, domethënë se kush një ditë të bukur gjen një lajm edhe i pëlqen ai lajm, një herë ne na quajnë që jemi komunist, një herë na quajnë që jemi ballist, një herë na quajnë ta marrim çik me botim dokumente sepse të cilat përbëjnë interes, ca përbëjnë më shumë interes për jugastarët, ca s'përbëjnë. Kjo pjesa tjetër pastaj besoj se ka ikur koha që institucionet tona kulturore veçanërisht mbajnë qëndrimin, veçanërisht drejtoria e përgjithshme e arkivave besoj është shumë e qartë. Në mënyrë të vazhdueshme me institucionin. Në konkluzion është kjo që Floriri që mori Zogun nuk ushqeu luftën kundër pushtusit. Jo, është këtë gabuar. Ushqeu vetëm oborin e vet. Floriri që mori Noli u shpenzua vetëm për qëllime personale, zburja se që Zogu e vërtetuam ka mbajtur ambasada, ka tentuar të ngrejë një ushtri, i ka me fatura në banka zoti kush. Kjo ka tentuar gjë tjetër. Pastaj sa si ishte në Shqipëri zhvilloi luftë vërtet. Shiko, është tjetër gjë se cila luftë e vërtetë. Kush e bënte? Ku lufta e vërtetë? Zogu ka arritur të mbledhë ishte gati për 8000 njerëz në 1240. Tu janë vrarë italianë dhe gjermanë me luftën italo-greke. Janë mbajtur janë në territorin e Shqipërisë. Pra që përmend ju komunistët gjatë asaj kohe ishin bashkëpunëtor të fashizmit. S'është puna komunistë, nuk ishin këtyre akoma në luftë ata, ishin akoma në bashkimin sovjetik. Antifashistët se mos bënin bënë studime në Rom. Sigur thua komunistë sigurisht një jo, me emra Nexhmia Hoxha ishte antare e Partisë Fashiste, Omer Nishani ishte pjesë e Këshillit Lart Fashist, pjesë e administratës. Emer Hoxha bënte tregti. Ko vërtetoi që u organizua një luftë që Mustafa merrte burzë nga fashizmi studionte në Rom. Nacional shqiptar dhe ai që ka një, po themi, një mundësi për ta ndihmuar, duhet ta bënte këtë gjë. Zogu nuk e bëri. Unë uftoj ta merrni dhe ju me sportivitet, se përmendëm rastin e Nolit. Jo me sportivitet, Noli ka marrë arin. Çfarë bëjmë ne dhe se mori arin historinë do të mbrapsht. Dënonte Zogun me vdekje në mungesë, Zogu bënte njëjtë gjë për Nolin, pastaj këta më vonë u pajtuan me njëri tjetrin dhe në fund fare Ahmet Zogu i çonte para Nolit që studionte piano në Boston. Mirë, nuk e kam me sportivitet të gjë, domethënë. Kur ata e tekaluan vet, pse mos e tekalojmë ne? Unë shpresoj shumë që ne si shoqëri do të arrijmë. Shikoj, tekaluar është në kuptimin e bashkëtesë sotme. Jo, problemi është që debati mbetet. Jo, dash, domethënë, unë po them me sportivitet, do them ta shikojmë në këndvështrim të gjerë se debati fort komunist ballist në fakt Zogu edhe Noli, kjo që thotë Eraldi, po ta themi pak pse na japin shembullin më të mirë. Zogu fton Nolin që të bëhet rektori par i Universitetit Tiranës në vitin 1938, pavarësisht se Noli e refuzoi, jepte pension Noli që ishte kundërshtari i më i fortë. Po. Noli nga ana tjetër në vitin 1939 pas pushtimit të Italisë shkon dhe bën demarsh pranë Departamentit të Shtetit dhe thotë që Zogu është mbreti i Shqipërisë dhe i shqiptarëve dhe ishte gati të bësh kryeministër në mërgim. Dhe ishte gati të bëj kryeministër në mërgim i Zogut. Pra, ky shembull që na jep kjo klasë dhe kjo elitë politike se si këta të cilët duken dhe na janë trajtuar në narrativën historiografike komuniste si janë miqtë e përbetuar, po ata ishin kundërshtar të përbetuar politik, po ndërkaq kur vinte fjala për Shqipërinë nuk kishin armiq, kishin të njëjtin mision, ndoshta kjo do të ishte mesazhi